e fi përballet me Kiaren, e fi tha që Kiara nuk meriton të shkojë në final, dhe që Kiara nuk është konkurente e fortë, dhe që po luan vetëm në krah të Luizit. Kiara është ndjerë e ofenduar nga deklarata e Efit dhe është përgjigjur duke I thënë se nuk varet nga askush për të qenë e suksesshme në lojë. Ajo ka theksuar gjithashtu se Efi është thjesht e pasigurt dhe e kërcënuar nga prania e saj në lojë. Kiara gjithashtu përmendi se ajo ka dalë mirë në sfidat dhe ka krijuar alianca me konkurrente të tjera që e bëjnë atë një konkurrente të fortë. Megjithatë, Efi nuk u tërhoq dhe vazhdoi të debatonte me Kiaren. Duke thënë se Kiara mbështetet vetëm në lidhjet e saj me Luizin për të qëndruar në lojë. Ajo gjithashtu shtoi se Kiara nuk ka fituar asnjë sfidë e vetme dhe nuk është kërcënim për askënd në lojë. Debati vazhdoi për një kohë, me të dy garuesit duke u përpjekur t'i dëshmonin njëri tjetrit vlerën e tyre. Megjithatë, dukej sikur asnjëri prej tyre nuk ishte I gatshëm të tërhiqej dhe debati u bë gjithnjë më I nxehtë.